Falënderimi i përket vetëm Allahut të Madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammed alayhis salam. Të nderuar vëllezër, ju uroj të jeni sa më mirë. Gjithashtu, e lut Allahun e Madhëruar të na mundsojë të arrijmë muajin e Ramazanit dhe të na mundsojë të agjërojmë këtë muaj dhe të na pranojë agjërimin e këtij muaji. Prej përgatitjes dhe pritjes së këtij muaji madhështor është plotësimi i katër gjërave. Njërën prej tyre përmendëm në këshillën e kaluar. Çështja e parë ishte të lutim Allahun e Madhëruar para Ramazanit me tre lutje. Lutja e parë është të lutim Allahun e Madhëruar të na mundsoj arritjen e këtij muaji. Lutja e dytë është të na mundsoj të na japë sukses Allahu i Madhëruar për agjërimin e këtij muaji. Për punët e mira, të na mundsoj veprimin në punët e mira në këtë muaj. Dhe lutja e tretë është Allahu të na pranoj agjërimin e këtij muaji, të na pranoj punët e mira dhe lutjet që bëjmë në këtë muaj. Çështja e dytë që duhet të plotësojmë në mënyrë që ta mirpresim dhe të përgatitemi më mirë për këtë muaj është pastrimi i zemrës. Pastrimi i zemrës dhe qëllimeve tona, që të jetë qëllimi me agjërimin e Ramazanit vetëse kënaqësia e Allahut të Madhëruar, vetëse shpërblimi që Allahu ka përgatitur për agjëruesit në këtë muaj. Sepse Allahu i Madhëruar nuk e pranon asnjë punë e cila nuk është e sinqertë për hir të Tij. Çështja e tretë është të përgatisim zemrën tonë, të edukojmë zemrën tonë, se çdo veprim, çdo vepër që veprojmë, çdo punë e mirë që ne veprojmë, është në të mirën tonë, është në dobinë tonë. Dhe Allahu është i pasur, nuk ka nevojë për veprat tona. Thotë Allahu i Madhëruar, dhe i cili veproi mirë, veproi për veten e tij, dhe kush veproi keq, veproi kundër vetes së tij. Çështja e katërt dhe e fundit është le të përgatitemi dhe të edukojmë veten tonë se para çdo pune të mirë që duhet ta veprojmë dhe kemi detyrë, dija për të është detyrë. Është detyrë të mësojmë gjykimet që lidhen me agjërimin në muajin e Ramazanit. Nuk mundemi ta veprojmë një punë të mirë ashtu siç Allahu e do, nëse ne jemi të padijshëm rreth gjykimeve që lidhen me këtë muaj, që lidhen me këtë vepër të mirë agjërimin në këtë muaj. Pra, nëse një punë të pranohet tek Allahu, duhet të jetë në përputhje të rrugës profetike. Pra, është rregull para se të veprosh një punë të mirë, duhet të njihesh me gjykimet që lidhen me këtë punë të mirë. Pra, është detyrë për muslimanin të njihet me gjykimet e agjërimit në muajin e Ramazanit. Allahu ju beqatoft dhe ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.